Si të gjeni internet roaming me vetëm 2.9 euro. Nuk di t'ju them se çfarë kam hequr më përpara me ofertat roaming që përveç se janë shumë të shtrenjta, kanë shumë pak internet dhe kishte shumë raste që nuk më punonin. Por tani nuk bëj më oferta roaming, por blej paketa interneti nga Supersim. Mjafton të hyni në website-in e tyre supersim.al dhe keni listën e të gjitha paketave që ofrojnë, duke filluar nga 1 giga deri në pa limit dhe me çmimet përkatëse që janë më të lira se shumë nga kompanitë e tjera që unë kam përdorur më përpara. Dhe pjesa më e mirë është që janë eSIMs, pra karta digjitale që ti i blen dhe instalon në telefon brenda minutit. Dhe instalimi është shumë i thjeshtë, mbasi bëni blerjen, ju vjen ky emaili me këtë QR kodin dhe këtë mund ta skanoni direkt në telefon dhe bëhet instalimi automatikisht. Për më thjesht, mbajeni të shtypur dhe shtypni Add eSIM që të bëhet direkte. Ka dhe shumë opsione paketash, si për ata që duan pak internet kur udhtojnë ose ata që janë si unë, që nuk i mjafton asnjëherë interneti. Unë më shumë ti përdor paketën që kushton 14.99 euro, që ka 10 giga bazë dhe 2 të tjera falas dhe që vlen për 60 ditë. Pra, edhe nëse nuk më mbaron interneti me udhëtimin tim të parë, mundem 60 ditë brenda momentit të aktivizimit të përdor internetin e mbetur në udhëtim tjetër. Dhe realisht më lehtë se kaq nuk besoj se do të gjeni.